Në një vjetorin e luftës në Ukrainë, Shqipëria vjen të mbështesë fuqimisht Ukrainën dhe ka dënuar sistematikisht gjatë këtij viti agresionin rus. Që në nisjet e luftës në Europë, Shqipëria u rreshtua në krah të aleatëve perëndimor, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Këtë të premte një delegacion nga Shqipëria vizitoi Kievin. Delegacioni ishte i përbërë nga ish kryeministri Pandeli Majko dhe deputetët Xhemal Qefalia dhe Denis Deliu. Ligjvan si shkuan në Kiev, ku kryen dhe një vizit në parlamentin e Ukrainës. Ish kryeministri Majko ka publikuar dhe disa foto nga vendi që është në luftë dhe ka shpalosur edhe flamurin shqiptar në parlamentin e Ukrainës. Sot në Ukrainë në parlament në sesionin e posaçëm për përvjetorin e agresionit rus, më pas në Irpin, ku masakra e luftës nuk ka fjalë të shpjegohet, shkruan Pandeli Majko.